Dje Kuvendi, siç e pamë, nuk arriti të zgjedhë qeveri të re, përkundër tentimeve të disahershme shteruese dhe gatishmërisë sonë të hapur e të sinqertë, përpjekjet për ndërtimin e një shumice qeverisëse nuk e dhanë rezultatin të cilin e synuam. Asnjëra nga partitë parlamentare, të cilave u kemi bërë ftesë, nuk ka pranuar të bëjë një marrëveshje për bashkëqeverisje, megjithëse vota e qytetarit kësaj radhe kishte përcaktuar që duhej të kishte një koalicion qeverisës. I bëmë ftesë dy herë LDK-së dhe kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm me Nismën. LDK refuzon kategorikisht një qeveri të udhëhequr nga unë, kurse Nisma përfundimisht nuk deshi të jetë në një qeveri që e drejtoj unë. Po të rezononin ndryshe këto dy parti dhe të pranonin ofertën tonë për bashkëpunim, ne jo vetëm që do t'i kishim numrat e nevojshëm për të formuar qeverinë e re nga kjo legjislaturë e zgjedhjeve parlamentare të rregullta, të lira e të ndershme të 9 shkurtit sivjet, por edhe do të mund t'i jepnim zgjidhje çështjes së zgjedhjes së presidentit, e cila na pret pas vetëm 4 muajve. Duke e parë disponimin e elektoratit të Lëvizjes Vetëvendosje dhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës, jam përpjekur shumë që ta shkëpus LDK-në nga PDK-ja. Në vitin 2020 ia arritëm, por vetëm për 51 ditë. E provuam përsëri me lidershipin e ri të LDK-së, por pa sukses. E vetmja mënyrë se si LDK pranonte të bëhej pjesë e qeverisë me ne, ishte që edhe PDK-ja të jetë aty brenda. Për neve kjo është e papranueshme sepse e dëmshme. 4 vitet e këtij mandati na e kanë dëshmuar se qeveria është stabile, atëherë kur përveç numrave në Kuvend, i ka edhe numrat në kutitë e votimit. Dhe se interesat e vendit mbrohen dhe afirmohen më së miri, atëherë kur kryeministri dhe qeveria gëzojnë legjitimitet të madh dhe të drejtpërdrejtë nga populli. Dua të theksoj se unë dhe Lëvizja Vetëvendosje jemi të interesuar, andaj angazhohemi të punojmë që ta zhvillojmë shtetin e jo që ta mbajmë pushtetin. Prandaj para çdo marrëveshje që shtrembron vullnetin e qytetarëve në zgjedhje, ne zgjedhim zgjedhjet. Kjo është edhe arsyeja pse vendi natyrisht, siç e pamë nga dita e djeshme, nuk ka rrugë a mënyrë tjetër përveç se drejt zgjedhjeve të reja. Nuk ka qenë preferenca jonë, jemi përpjekur që çdo herë kur është kërkuar nga ne, obligimin tonë ta kryejmë me kohë, edhe kur kemi votuar menjëherë Komisionin për Verifikimin e Mandateve, edhe kur kemi propozuar menjëherë për kryetare Kuvendi Albulena Haxhiun, edhe kur kemi propozuar menjëherë metodën e votimit të fshehtë, edhe kur e kemi zëvendësuar menjëherë Albulena Haxhiun me të tjerë kandidat derisa u votua kryetari aktual i Kuvendit Dimal Basha, dhe Lëvizja Vetëvendosje ja ka dërguar nominimin tim presidentes së Republikës menjëherë për të filluar me përpjekjet për zgjedhjen e qeverisë. Kur janë afruar afatet, ne nuk kemi hezituar asnjëherë. Por tash ndërkohë kemi hyrë në muajin e 8 të vitit të 5 të mandatit tonë të plot 4 vjeçar. Nuk e kemi menduar që do të ndodhë, sigurisht që nuk e kemi dëshiruar, por dita e djeshme vetëm sa e zgjat një mandat të këtillë. E në këtë mandat që është mandati i qeverisë në detyrë, ne kemi përplot detyra të cilat po i kryejmë me përkushtim dhe përpikëri. Më lejoni të përmend vetëm disa prej tyre. Kemi vendosur gurthemelin e çerdhes re në Bardhosh Prishtinës, investim prej 1.17 milion euro. Kemi vendosur gurthemel të ri edhe për shkollën fillore dhe çerdhen në lagjen e Boshnjakëve në Mitrovicën e Veriut, investim i MASHT-it. me vlerë mbi 4.1 milion euro dhe shkollës së re në Fushë Kosovë po ashtu. Gjithashtu edhe depoja e barnave në Fushë Kosovë po ndërtohet, duke e bërë vendin tonë me depo të duhur të barnave pas më shumë se 2 dekadave. Kemi vendosur edhe gurthemelin e objektit të ri të QKMF-së në Shtime dhe objektit të ri të Entit Special, pastaj të pishinës së dytë gjysmë olimpike në nivel vendi në Podujevë, të stacionit të policisë në Zubin Potok dhe të ndërtesave të banimit të përballueshëm dhe social në Pejë, Podujevë, Gjilan, Istog. 404 njësi banesore janë duke u ndërtuar prej se jemi qeveri në detyrë. Kemi vendosur gurthemelet e dy urave të reja mbi lumin Ibër në Mitrovicë, njëra tashmë ka përfunduar, ndërkaq tjetra është në ndërtim e sipër, si dhe të stadiumit të qytetit të Therandës Suharekës, investim i MKRS-së në vlerë prej 11 milion euro. Ndërkohë kemi përuruar fundruesit për sistemin e ujit të pijshëm që u siguron ujë të pijshëm e të sigurt për 10.000 banorë të Istogut, objektin e ri të stacionit policor për mbikëqyrjen e kufirit në Izvor Zveçanit, 2 kilometra larg kufirit me Serbinë, zyrën e re të postës Kosovës në Leposaviq, urën për automjete në lumin Ibër, 3 qerdhe në Fushë Kosovë, në Shtime dhe në Kamenicë, bypassin në Vushtrri në drejtim të Mitrovicës, punimet në segmentin Zahaq-Klin e kështu me radhë. Ndërkaq i kemi rritur shtesat për nënat lehona nga 170 euro sa ishin në 325.9 euro dhe pagesën e qeverisë për pushimin e lehonisë e kemi ngritur nga 223 euro në 319.5 euro. Kemi ndarë 100 euro shtesë për studentët e gjitha niveleve dhe të gjitha universiteteve të akredituara në vend me rastin e fillimit të vitit të ri akademik. E kemi funksionalizuar bordin e përbashkët Mitrovicës, rezultat i të cilit është edhe nënshkrimi i memorandumit të bashkëpunimit ndërmjet MMPHI-s, Komunës Jugore të Mitrovicës dhe asaj Veriore të Mitrovicës për projekte të ndryshme infrastrukturore, në mesin e tyre edhe ato dy urat e reja. Jemi antarësuar me drejtat plota në EQAR dhe në Aleancën Evropiane për Praktikën Profesionale. Ka vazhduar programi kompakt i Korporatës së Sfidave të Mijëvjeçarit MCC. E kemi mirëpritur dhe kemi marrë pjesë në Defender Europe 2025 me afër 1000 ushtarak të Forcës së Sigurisë Kosovës, pra ushtar, oficer e nënoficer. Jemi pajisur me dron amerikan Puma, autoblinda amerikane dhe mijëra dron luftarak kamikaz Skydagger. I kemi nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit për ndërveprueshmëri dhe siguri në komunikim, CISMOA, në mes të Forcës së Sigurisë Kosovës dhe J6 Komandës Evropiane të Ushtrisë Amerikane, si dhe e kemi nënshkruar kontratat për stadiumet e futbollit, për ndërtimin e stadiumit të futbollit të Gjilanit, ku punimet janë duke u zhvilluar çdo ditë, për renovimin e tërësishëm të stadiumit të qytetit Përparim Thaçi në Prizren me 7800 ulëse, investim 13 milion euro dhe ndërtimin e stadiumit të ri në Ferizaj me 8500 ulëse, investim 17 milion euro. Pra si qeveri në detyrë, po i kryejmë detyrat në përputhje me kushtetutshmërinë e Republikës sonë dhe ligjet në fuqi. Dhe tash natyrisht që do të vazhdojmë të jemi në qeveri në detyrë, meqenëse dje nuk arritëm që të bëhemi fuqiplot apo me kompetenca të plota siç kemi synuar. I falenderoj të gjithë deputetët që mbështetën formimin e qeverisë së re. Në këtë korpus të atyre të cilët votuan, nuk ishin vetëm shqiptarët, kishim edhe boshnjak, kishim edhe turq, kishim rom, ashkali, egjiptian, kishim edhe serb, pra si kryeministër që i përfaqësoj të gjithë, mora votën dje nga të gjitha komunitetet, përveç se shumicës shqiptare, përkatësisht mazhorancës së Vetëvendosjes në partneritet me Guxo dhe Alternativën dhe u jam falënderues të gjithë atyre dhe secilit prej tyre, duke mos harruar natyrisht mbështetjen e madhe të qytetarëve të Republikës, përkrahjen e tyre të vazhdueshme për punët që bëjmë dhe sfidat në të cilat ndodhemi, por edhe për vëmendjen e durimin e tyre. Qëndrimin e juaj për zgjedhje të jashtëzakonshme, fillimisht a keni marrë ftesë prej presidencës të preferueshme për me u mbajtë zgjedhjet për juve? Të bëjmë shumë konsultime me juristët në mënyrë që të shohim se si është rruga përpara. Puna ka mbaruar, por vetëm sa ka filluar. Nuk janë ende komisionet parlamentare në Kuvend të Republikës që propozova unë i mori 56 vota. Pra ka shumë të panjohura për Ditës që kam gjëra prej Kosovë, kam një kam disa pyetje. Fillimisht kisha dashur me ditë tek emër, cili ka qenë planifikimi juaj, po ashtu kryeministër nëse kthehemi në retrospektiv, njëri prej premtimeve që keni përmendët LDK-n edhe Nismën, po ashtu që me PDK nuk do.